Ku je pa mu Eglin? Ta pse Ku je je me bo pa mu Eglin? Je me Eglin. Qa je të bo pa mu po Eglin? Egli për ty s'është lojtare. Ti i ke thonë Eglit, unë kam hapë Jo si ti me na Ti e palaço, Jo si ti me na jepin, se pranoni kur. Igor drejt Qa je të bo për që si je me mu me Eglin? Fol, qa je të bo, ka je shpi? Si je shpi mëre, si je shpi kërka mëre? Egli, çelja derën. Çelja derën. Ruj, se pitrullimi s'po di çfarë po bën. Alla ile, Roj, qysh muj rri me ty e se tërbohet Egli. Alla ile. Po kështu, time, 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 edhe ikën mrapa. S'është i zoti me përballu i debat. Vetëm qysh, qysh, a, i, a, u, kingi, kinga. Ajde se na keni shurdu veshët. Tër, tër, tër. Qato stila i bën tina për shpi. Akoma si zgjidhet sherret e debatet. I bën tina për shpi. O, kemi marrë vesh. E di që tutesh. E di që tutesh. Edhe boll tash. Ama ke thonë të darka. Unë me ty e kom lufte, se më tutesh. Hajde mos na lodh shumë kokën. Unë s'tutna, Ti as ty as kërkuj. Je njeri i lig, se ti nuk gzon për asnjëri këtu. Jo që jem dikushi. Ty nëse bën një jo që jem dikushi. Edhe gzon dikush. Po juve, o pasha me juve vishaj gore, po pasha të Ty të shqetësojnë gëzimet e tjerëve të shtëpi. Ty të shqetëson një njeri, ty të shqetëson një njeri i cili bën një lojë. Ty të shqetëson një njeri që qesh. Po ty të shqetëson dhe vetja. Qysh, ha, hi, ha, hu. Na ke ça veshët. U zgjove ti herët javën e fundit. Donte Egli 2 orë me të fërku ty për t'u zgju ti. 2 orë. Kur u zgjove ti ma? Kur u zgjove ti ma? Qerri vogël. U zgjua ky tashi. 2 javët e fundit na zgjohet që në ora 8 ky. A u zgjoke herët, ë? Ajo, ajo. U zgjoke herët, dike, ë? Ajo. E përdor atë, të fërkonte ajo ty 2 orë. Se nuk u zgjote. Kush po do vëmendje? Apo të vi